Vrasjet apo krimet që vinë si pasojë e kulteve misterioze dhe sekteve fetare të panjohura, deri më tani nuk janë dënuar pasi nuk ekzistojnë nenet në kodin penal. Por së shpejti një grup ekspertësh pritet që të plotësojnë kuadrin ligjor për të dënuar ata persona që fshihen pas këtyre grupimeve. Në Shqipëri ende nuk kemi persona ekspertë të specializuar për zbulimin dhe evidentimin e këtyre krimeve, pritet një ngritje e një grupi pune ekspertësh të mirë fill që do të merre me gjithë propozimet e mëpashme legjislative dhe administrative strukturore se çfarë si do të parandalohen këto krime në të ardhmen dhe si do të luftohen ato dhe si do të dënohen autorët përkatës. Kodi penal jon parashikon shkaktimin e vetvrasjes, po jo për rastet e ritualeve të fsheta, ritualeve që qon magjike ose të demonëve. Këto simbole që shikoni në muret e Tiranës janë të njëjta me ato që u gjendën në trupin e Evgjeni Baxhos, 23 vjeçares, e cila i dha fund jetës së saj përpara një viti në Tiranë. Kjo vdekje u hetua nga prokuroria si e nxitur nga sektet satanike. Evgjenia ishte viktima e katërt në një kohë të shkurtër në kryeqytet. Në vitin që lam pas, kemi 4 viktima të provuara tashmë që kanë qenë pjesë e ritualeve okulte dhe kanë humbur jetën ose si pasojë e akteve kriminale, ose si pasojë e vetë sakrifikimit. Absurditeti është më i madh, pasi këto sekte kanë hapur lirisht faqen në rrjetet sociale. Viktimat e këtyre faqeve mund të bien edhe të miturit pasi gjenden lehtësisht. Sepse kemi edhe sakrifikime në kafsh, kemi filmime që janë vënë re sidomos në zona bregdetare gjatë verës, ku janë sakrifikuar kafsh për shkak të këtyre ritualeve, që më së shumti janë rituale satanike. Eksperti kriminalistikës tregon mënyrën se si këto grupime joshin njerëzit. Fillimisht i ofrojnë literaturë, fillimisht i shikojnë edhe në element të sjelljes së tyre, të mbylljes të shtallës së tyre shoqëror social në përgjithësi, për një shpjarje truri paraprake, pastaj i futin atë kurreshtin e shtuar të magjive dhe më pas kalojnë në fillimin e ritualeve të fsheta, duke i joshur me një formë supremacisë të brendshme spirituale dhe kjo pastaj kalon deri në fatalitete. Pjesë e diskutimeve me Ministrinë e Brendshme përveç kuadrit ligjor, sipas ekspertëve është dhe hartimi një regjistri ku të shënohen të gjitha sektet apo grupimet fetare që vinë në Shqipëri me qëllim identifikimin e veprimtarisë së tyre.